Një nga produktet cilësore janë dhe produktet e kompanisë Orogel, ku bëjmë pjesë perimet e ngrira me një cilësi dhe me një lehtësi në punësim që është më kryesorja dhe ja një nga lidhjet me recetat kemi penen me pesto gjenoveze dhe me brokoli të kompanisë Orogel. Faleminderit kompania Eneranzi që na mundson këto